Në natë vetëm e vetëm të mos më rrinte se kisha frikë. Ma shumë ato maroken të janë që ma kanë pru shpirtin më të mund. Ti të punosh për mua. Mos t'ju gënjejë mendja. Kurrë s'keni për t'ia dalë mbanë. E ka marrë ferra uratën. Festojmë 19 vjet Digitalb me oferta dhe dhurata për të gjithë abonentët. Dekoder falas ose Flybox me 50% ulje për çdo klient të ri. Ulje çmimi deri në 8000 lekë për abonimet në paketa 3 dhe 12 mujore. Ju presim në çdo pikë shitje si dhe online në digitalb.al deri në 31 korrik. Digitalb, 19 vjet, pjesë e familjes. Jemi këtu për të testuar fuqinë e Fairy. Banorët e këtij blloku pallatesh ranë dakord t'i lajnë enët e tyre me një shishe. Të shohim nëse do të mjaftojë. Pjatë pas pjate, gjithçka është larë në mënyrë perfekte. Jemi gati dhe shishja nuk ka mbaruar ende. Me një shishe Fairy, ju lani deri në 10.000 pjata. Rroba tuaja me ngjyra dhe të errëta zbehen dhe konsumohen me kalimin e kohës? Nuk keni nevojë të blini gjithmonë rroba të reja. Kujdesuni më mirë për ato që keni me Perwoll Renew. Pastron më butësisht ndërsa rigjallëron ngjyrat. Për kohëzgjatje 3 herë më të gjatë të rrobave tuaja. Rethink Fashion. Të reja? Jo. Të lara me Perwoll. E re nga Palette, Intensive Color, Cream. Formulë, por edhe më shumë përkujdesje. Dhe oh, kaq intensive. S'ka më thinja. Palette, numri 1 në Europë. Është lëkura jote vërtet e pastër? Provo ujin micelar Garnier për lëkurë sensitive. Nga tani me shishe të riciklueshme. Micelat e saj tërheqin papastërtitë si magnet. Madje edhe ato më të padukshmet, heq makiazhin 100% dhe nuk lë gjurmë në lëkurë. Pastro lëkurën butësisht me Garnier, ujë micelar, numri 1 për vitin e 7 radhazi. Nga Garnier, natyrisht. Sajos, boja e re Olio Intense. Pa amoniak, Plexin Oil teknologji, mbron dhe mbështjell flokët 3 herë më të fortë. Për flokë të lyer që duken të shëndetshëm. Sajos Olio Intense e re. Kudo me Vodafone, edhe kur udhëton jashtë Shqipërisë. Zgjidh një nga paketat më të mira roaming që të përshtatet ty dhe përfito sigurimin e shëndetit në udhëtim falas nga Albsig. Përjeto botën me rrjetin me mbulimin më të gjerë, i vetmi i pranishëm në më shumë se 100 shtete. Vodafone, together we can.